pa diskutim që është një kurorëzim i një aspirate shekullore tashmë. E kombit shqiptar, veçanërisht e shqiptarëve të Kosovës, pasi ata kanë përjetuar një gjenocid të vazhdueshëm, një keqtrajtim të vazhdueshëm në të gjitha aspektet, aspektet politike, sociale, ekonomike në ish-jugosllavi. Dhe po t'i referohemi fakteve të asaj periudhe, dele qartë se Kosova ka qenë një krahin e kolonizuar, ka pasur një kolonizim modern në brenda ish-jugosllavisë dhe një keqtrajtim sistematik që u kurzua pasaj me gjenocidin e viteve të Miloševićit. Për te i kësaj është një ngjarje jashtëzakonshme për kombin shqiptar, sepse e konfirmon si një komb paqedashës, një komb i cili nuk është kombi trazovaç, po është kombi i cili ka pjekuri të madhe në për paqen, ka përgjegjësi të jashtëzakonshme për ato që përfaqëson në një rajon ku ai sot jeton në disa shtete. Kështu që edhe në aspektin e asaj që në kuadrin e kombit shqiptar është një ngjarje e jashtëzakonshme me mesazhin që ka dhënë me ato që përfaqëson.